Bashkimi Demokratik për Integrim kërkon zgjedhje të parakohshme parlamentare së bashku me ato lokale, për shkak se sipas tyre, kjo qeveri po e çon vendin në drejtim të gabuar, ndaj dhe qytetarët kanë nevojë për rishqyrtym politik. Përmes një komunikate ata kanë thënë se në çështjet kyçe me interes strategjik, qeveria përballet me një dështim të plotë në prioritetet që vetë i paraqitis si interes shtetëror. Të nxitur nga motive populiste në prag të zgjedhjeve lokale, sipas BDI-s, qeveria e hodhi plotësisht dosjen europiane të vendit dhe mundësinë për të vazhduar negociatat me BE-n. Në fjalimet e tij populiste dhe emocionale, kryeministri jo vetëm që refuzon mundësinë e plotësimit të kushtetutës me disa pakica, por edhe krenarisht e paraqet si suksesin më të madh politik të vendit shmangjen e detyrimeve erga omnes që rrjedhin nga marrëveshjet strategjike me Greqinë. Kjo vetëm tregon se presioni publik i zgjedhjeve e ka larguar plotësisht qeverinë nga dosja europiane, e cila vetë e ka quajtur prioriteti numër 1. Kjo gjendje jo normale krijon një nevojë të qartë dhe të pamohueshme tek qytetarët për rishqyrtim politik të qeverisë. Kundrejt kësaj ka reaguar Vlen duke thënë për BDI-n se pasi për 20 vite vodhën, mashtruan dhe shkatëruan çdo shpresë shqiptare, tani ende dalin pa pikë turpi e kërkojnë që qytetarët t'ju japin edhe një shans. Ata vlerësojnë se Vlen është përgjigjja e shqiptarëve ndaj kësaj politike të kalbur për të zbatuar ndryshim. Ata që për dekada e përdorën pushtetin për interesa personale, sot të frustruar dhe të zbuluar para qytetarëve, kërkojnë të kthejnë kohën e vjetër të kapjes dhe shantazhit. BDI, që çdo institucion zhndërroi në deg partie, që nënshmuan intelektualët, që ja dorëzuan të drejtat shqiptare pazareve të ulta, sot kanë frikë nga drejtësia. Vlen është në qeveri për të zbatuar ndryshimin që shqiptarët e kërkuan me zë të lartë dhe nuk do të ndalet derisa secili shqiptar të ndjehet i lirë, i barabartë dhe me dinjitet në vendin e vet. Ata bindshëm thonë se në tetor, në zgjedhjet lokale, Vlen do t'i fitojë të gjitha komunat shqiptare, do të jetë në çdo komunë, në çdo institucion me duar të pastra dhe me fytyrë të bardhë para qytetarëve, duke shtuar se koha e BDI-s ka marrë fund dhe se era e ndryshimit ka filluar.